Më duket se kemi gjetur një gjeni të vogël ne këtu në X Factor. Tuna! Kanita, për të gjithë ne shumë e dashur, edhe këtë javë shumë ekspresive, me një saktësi, ndoshta jo si javët e kaluara, me gjitha të do më pëlqente të kishtë ndoshta performanca, pak më shumë dinamizm që të përmbushe i kënga në gjdo skaj. Me gjitha të unë betem një fanë se madhe Kanitës. Bravo, Kanita. Tuna, faleminderit. Soni? Edhe në versionin mono që e dëgjova unë me vesh të mbyllur, më erdhi shumë mirë Kanita dhe më pëlqen ajo lëvizja sikur e mbledh energjinë dhe bam me lëshon. Shumë bukur. Kam një këshill për Kanitën. Zemër, mos i goditaj shumë zanoret. Merri pak më me ëmbëlsi. Do të dukej më bukur zëri. Alban? Unë nuk e di, më fjalë, okay, në radhë parë ishte një performancë edhe një herë si javën që kaloi shumë e bukur dhe e kuruar në tërësi dhe e shijova pa fund. Them që nuk e di a bërja apo jo gabim, sepse në mënyrë instiktive isha i kënaqur nga performanca dhe nga mënyra se si ajo e solli këtë këngë. Dhe më pëlqeu thjesht. Më vjen mirë sepse zgjedhjet e Kanitës janë gjithmonë shumë të bukura, të kujdesshme, janë me linja të shtrira, me nota të gjata dhe japin mundësinë që të nxjerrë në pah vokalin e saj një vibrato të mrekullueshme që ka dhe mënyra se si i mban këto nota të gjata. E bëri edhe sot dhe them që e bëri me sukses. Pandi. Unë mendoj që duhet jemi shumë të thjesht me Kanitën, se është aq e vogël, aq e brisht, sa nuk e di a i kupton këto mos i godit notat e gjata, vibratot e tjere tjera, aq e vogël është Kanita, por unë mendoj që... Kjo është, do me thënë, ja themi Kanitës dhe bën marrje vokal coach. E qartë, t'ja përkthej vokal coachi. Unë mendoj që Kanita është mjaft e zgjuar dhe i kupton shumë mirë. A të them edhe unë diçka, se im jam i fundit edhe... Kam vërë që Pandi ka shumë qef. Kur nështë atë Tuna dhe Soni thonë diçka, unë them diçka pozitive, thotë Juria. E da një vibra, unë thash fjallë të mira për Kanitën. Jo, shumë të mira, po thash duhet t'ja thjeshtojmë që ato filozofit që bëjmë ne. Po s'poja thëmë Kanitës unë tani, unë poja thëmë publikut. Unë tani poja thëmë publikut se ku e ka të bukur në ajo. Dhe publiku nuk është Kanita e këndoj këtë këngë jo sikur është 12 vjeç, por sikur ka 12 vjet që e njeh këtë këngë. Pikërisht. Ka pyes pak Kanitën unë më mirë, e kuptove ti Kanita këtë që të tha Soni ty?
Si a thet soni vrejtje dhe njerët lutëm? Mos i godit notat shumë fort? Jo, mos i godit zanoret. Zanoret. Ti e kupton që të kjo? Merim më me ëmbëlsi. Mos i godit njeri unë shumë fort, po për kadele. X apsir kanita dhe kanita do të mbajnë dhe cako dhe nuk doja kthej mamit dhe babit atje ku jeton në Shkup, në Maqedoni. Sukses e zemur, marrë sa më shumë vota.